Ngjarja tronditëse e zhdukjes së voglushit Julian Çela dhe përdhunimi i një të miturit tjetër nga një pedofil ka vënë në lëvizje Këshillin e Ministrave, duke sjellë në tryezën e kabinetit qeveritar një paketë ligjore për ashpërsimin e masave të disa veprave penale. Duke ju referuar aktit monstruos, kreu i qeverisë ka sqaruar se nuk mund të rikthehet dënimi me vdekje, pasi kjo do të ishte në kundërshtim me direktivat europiane. Vitet nga 25 shkoi në 40, apo nga 20 në 28 afatet ligjore të dënimit. Do ketë ndëshkime shumë më të rrepta, për dhunën ndaj fëmijëve, për dhunën ndaj përvrasjen e policëve dhe po kështu për gjakmarrjen. Heqja e dënimit me vdekje është një kusht për antarësinë në këtë institucion. Dënimi me vdekje bie në kundërshtim të hapur me konventen europiane të drejtave të njerëzit. Kreu i ekzekutivit u ndal në këtë mbledhje edhe tek deklaratat e ndryshme që janë bërë post ngjarjes tragjike, ku bëhet përgjegjës policia dhe institucionet e drejtësisë. Sipas Berishës, gjithçka është thënë është e papërgjegjshme dhe kanë për bazë vetëm mëllëfin ose ignorancën. Të vesh në shinjestër një institucion i cili ka në mënyrën më të hapur, më transparente, shkallën më të lartë të zbulimit dhe ndëshkimit, do të thotë ose je i verb dhe fanatik rrafshin politik, ose pastaj nuk ke nocionet më elementare se cili është funksionimi i shtetit ligjor, cilët janë treguesit e funksionimit të tij. Kryeministri po ashtu rikujtoi se për ndëshkimin e këtyre njerëzve është diskutuar gjatë, deri në sterilizimin e tyre kimik, ndërsa siguroi se do të merren parasysh të gjitha qëndrimet.